Jemi këtu sërish do ndalemi sërish te protesta për mësuar më shumë detaje lidhur nga plani i policisë për këtë protestë lidhur me kolegen Sara Demushi. Sara, përshëndes, shoqëje vendosur në bulevardin Dëshmorët e Kombit përballë kryeministrisë. Na tregon pak gjithë planin e masave të policisë për protestën e sotme. Të përshëndes, thimi, rreth 1500 efektiv të rendit të forcave kombëtare të sigurisë, po ashtu nga ana tjetër edhe Shqiponia, do të jenë të angazhuar ditën e sotme për mbarvajtjen e kësaj proteste, duke nisur që prej orës 18 deri në përfundim të këtij tubimi. Gjithashtu nga ana tjetër në gatishmëri janë edhe forcat RENEA. Sa i përket vendosjes së tyre, deri në këtë moment bëhet me dije se do të jenë të pozicionuar në disa pika të kryeqytetit, duke nisur nga kryeministria, më pas në Ministrin e Brëndshme, në ambientet e jashtme të Ministrisë së Brëndshme, tek piramida në sheshin Skënderbej e po ashtu nga ana tjetër edhe tek Parlamenti. Këto janë edhe pikat të cilat bëhet me dije deri në këto momente që do të jenë të vendosur uniformat blu të kryeqytetit, por gjithnjë do ketë gjithashtu edhe ekipe lëvizëse, ku në rast se do të jetë nevoja për të bërë të mundur ndërhyrjen e tyre për të shpërndar protestuesit apo edhe ndaj incidenteve të tjera, do duhet menjëherë të ketë edhe grupet e cilat do të jenë në terren ditën e sotme. Duke qenë se Partia Demokratike nuk ka bërë një plan të mirëfill të itinerarit që do të lëvizet gjatë ditës së sotme, se si do të jetë edhe kjo protestë e radhës së opozitës, padyshim edhe sa i përket në kuadër të masave që ka ndërmarrë policia, do ketë gjithashtu edhe autobot me ujë, një pjesë e tyre do të jetë pozicionuar pas kryeministrisë, disa të tjerë tek parlamenti e po ashtu edhe tek Ministria e Brëndshme. Ndërkohë, në kuadër të këtyre masave, unë aktualisht ndodhem pranë kryeministrisë ku pritet të bëhet edhe mbledhja më e madhe protestuesve. Aktualisht që ne flasim, kryeministria, siç edhe mund ta shikoni në këtë pamje të drejtë për drejta, janë fortifikuar edhe dyert me pjesë metalike sa i përket kryeministrisë. Ndërkohë nga ana tjetër, gjithashtu pranë kryeministrisë ka edhe kamera me rezolucion të lartë ku pritet që gjatë ditës së sotme përmes këtyre kamerave, në rast se do të ketë tentativa të protestuesve për çfarë kordonin e policisë ku do të jetë vendosur përballë kryeministrisë, gjithashtu do të bëhet më lehtë edhe identifikimi i këtyre personave. Gjatë të mbledhjes që ka pasur ditën e djeshme, kryepolici Ilir Proda mësohet se ai u ka kërkuar të gjithë me mbledhjen me drejtuesit e komisariateve të kryeqytetit. Ju ka kërkuar që efektivet e policisë të tregohen të qetë dhe të mos provokohen asnjëherë nga protestuesit. Duhet ndërhyrja e tyre vetëm në rastet kur shikon që ka tensione mes tyre apo agravim të situatës për tentuar për të futur në ambientet e institucioneve të ndryshme. Ndërkohë nga ana tjetër, një fokus i veçantë duhet ju kushtohet edhe personave me precedent penal, të cilët duhet të jenë nën vëzhgim. Nga ana tjetër, bëhet me dije se gjatë të protestës së ditës së sotme do të ketë gjithashtu edhe agent civil, të cilët do të jenë në turn për të bërë të mundur edhe verifikimin e këtyre personave me precedent me parshëm penal, por gjithashtu nga ana tjetër edhe për të bërë në rast se do të ketë persona të cilët do të cenojnë sigurinë dhe rendin apo edhe gjatë kësaj proteste mund të cenojnë personat e tjerë të cilët ndodhen në protest, do të bëhet me njëherë shoqërimi i tyre për të shoqëruar pastaj në komisariatet e respektive. Sa i përket qarkullimit të automjeteve, bëhet me dije se do të nisë që prej orës 18, në fakt qytetarët duhet jenë të kujdesshëm se duke qenë se kjo protestë është thirrur në orën 18, paktën që në orën 16 duhet të evitohen lëvizjet pikërisht në akset kryesore të kryeqytetit, ku në planin e masave të bërë publik për mediat një ditë më parë nga ana e policisë së shtetit, do doja theksoja edhe akset kryesore ku pritet që të ketë një bllokim total, e gjithashtu në varësi të lëvizjeve që do të kenë protestuesit, do të ketë edhe bllokime të pjeshme në disa akset të kryeqytetit. Sa i përket planit të masave, duke nisur që prej orës 18 do të jenë të bllokuara pikërisht bulevardi Dëshmorët e Kombit nga kryqëzimi i Ministrisë së Brendshme deri tek sheshi Nën Tereza dhe në rrugën Ukraina Ilir, Papa Gjompali II dhe Ismail Qemali. Këto janë akset të cilat do të jenë të bllokuara duke nisur që prej orës 18 e deri në përfundim të këtij tubimi. Ndërsa akset të cilat pritet që të jenë të bllokuara të pjeshme për shkak se duhet parë gjithnjë lëvizje që do të bëhet gjatë ditës së sotme e protestuesve, janë pikërisht Kafe Evropa, segmenti ushtar i panjohur deri te Nënkaçet, shkolla 1 Maj, kryqëzimi i URS-së ATSH-s deri te rruga Elbasanit, kryqëzimi i liceut artistik deri te Fakulteti i Gjuhëve të Huaja, sheshi Skënderbej, Bashkia Tiranë dhe Pallati i Kulturës, kryqëzimi i librit universitar, kryqëzimi 21 dhjetori deri tek shkolla Sabahudin Gabrani,
kryqëzimi në zonën e Ish-Bllokut, rruga Ibrahim Rugova dhe rruga Ismail Qemali, rrethrotullimi i Zogut të Zi, kryqëzimi te ish-stacioni trenit, kryqëzimi i urës së Tajvanit, kryqëzimi i rrugës së Kavajës me hyrjen e sheshit Skënderbej, kryqëzimi i urës së Ish-Hotel Dajtit, kryqëzimi i nënkaçeve me rrugën e barikadave, rruga Dritan Hoxha përpara vendit të quajtur Kupola dhe kryqëzimi i pallatit Meshigjeta. Këto janë akset të cilat e theksoi edhe një herë bëhet fjalë në varësi të lëvizjes që do të kenë turmat e protestuesve, do të bëhet edhe bllokimi i tyre. Ndërsa sa i përket orës së lejes, të cilën ka pikërisht Partia Demokratike në polici, bëhet fjalë duke nisur nga ora 18 deri në orën 22 është leja që ka kërkuar Partia Demokratike për zhvillimin e këtij tubimi, një leje e cila gjithashtu është konfirmuar nga ana autoriteteve policore, ndërkohë nga ana tjetër ajo çfarë bëhet me dije në kërkesën e tyre bëhet fjalë për një protest paqësorë, ndryshe nga deklaratat që kanë bërë gjatë kësaj kohe për mosbindje civile, por kjo tashmë mbetet për të parë se si do të jetë gjatë pasdites duke nisur nga ora 18 dhe a do ta zbatojë Partia Demokratike pikërisht këtë fashë orare që ka kërkuar në polici prej 4 orësh. Sara Demushi, shumë faleminderit për këtë raportim të detajuar dhe shumë sakt lidhur me gjithçka çfarë pritet të ndodhë.